Rakia, zjarë i muhabeteve tona, po kushja prishin amin. Një punë e me rakë shumë shekullor, i është dashur fshatarit në skrapar, për të nëzirë një prodhim si Rakia dhe po kash është i dashur për t'i dhënë dhe emrin e mirë që gëzon sot, që është këthyre në simbol. Kujtojmë që këtu ka shumë të huaj, misha po dhe udhëtar të rastit, që kanë shkelur në qytetin e skraparit dhe një shishë e raki skrapari e mbanin si kujtimin më të shtrejnë të të tyre. Ka qënë dhe është një zakon, një shisha apo një pagur e raki, është një dërduratat më të gjetura e të vyëra që nga i zoti shtëpis për mikun, kure për siel. Dhe skina është paka shumë e njëjtë, disi si kur është ceremoniale. Para se të fustë në gjep, a jetë undi dhe njëherë paguren dhe ndjente të dalueshme me krenari në fëtyr dhe thoshte, mere, shiko si e ka syrin, sa do që bindjet për damijanët ishën plot me qilarë, Rakia përdorej vetëm kur vinte miku, kur kishte gëzime familjare, gosti ose dasma. Rallë në një plak ose i moshuar, pinte gjdo ditë në dark dhe të tjerët, në ditet e zakon shme dhe se vini në gojma. Edhe kur pini në muhabete, pini në mas, me regull e me doli. Dritu e të muhabetit, që u eshin dhe i zotisht të pisë, Gjithashtu dhe miku, mundoheshin që të gjithë së bashku pjesmarësit të pinin dherën atë mas sa të bëj pak zhurëm, sa të që rodit e shim pak, e të ndieshin që kishin pyrë. Pas ta i mbjullë i mua pas i kishin rasti që mund të dilte e ashtë kontrolit, mund të manovroj situata, e në këto rasta imi që prishtë e mua betin, zire dhe mua beti fillon të prapë, si kurse mund të mos kishtë ndodhur asgjë. E tilë konsideroj rakia si një zjarë për të nëzehur mua dhe për të biseduar dhe për të hapur me njëri tjetrin, sa më shumë tema interesante. Rakia më parë rallë përdori si një malë për shqitje, shisnin ataj që prodhonin në sasi, e të tjerët prodhonin në një kuintalë që e mbanin për nevojat e veta familjare. Rakia ta një kohë të fundit ka filluar të shqitët në masë, që kur filloi shqitja, filluan dhe problemet me të. Dalja në trekë prishi cilësin, prishi namin e saj, një piesë përduesi filluan të nëzirë një rakishë i qeri, e një piesë tjetër spekuluan duke shfridzuar emrin e saj, dhe prodhime surogato dhe e vinin etiketën raki skrapari, si sa puni për djath. Rakia e bër nga alkoli ka mbushur tre gjetë e qytetarve shqiptar, por dhe eksportohen deri në shtetet e bashkuara. Dhe jo vetëm nga prodhuesit skraparin, por nga mashtruesit dhe spekulantët e rethinave të tjera.